Kam një hall të madh shumë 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 e ka shkruajt fjalën shumë 7 herë. Është xheloz, pra xheloz i smut, i smur prej xhelozisë, prej xhelozisë. Edhe në gjumë thot, çohet, çohet dhe më shikon nga fytyra dhe prishet në fytyrë. Kam tre vëllezër, po kam frikë t'u tregoj atyre, kam tre djem, 22, 29. Ky thot kur ka kanë i ri, pra kur ka qenë i ri nuk ka lënë poshtërsi pa bë dhe tani thot i është kthyer sikur unë i bëj ato poshtërsi. Unë nuk e kuptoj pse një femër duhet ta stresojë veten kaq shumë. Nëse burri denaturalizohet, denaturalizohet, çnatyrohet, del nga qenia e tij njeri, si në këtë rast, i lejohet gruas të kërkojë divorcin. Që ai t'i thrasi mendjes dhe të kuptojë se çfarë po humb. Se ka disa njerëz që nuk e kuptojnë mirësinë që ju ka dhënë Zoti i gru të mirë, derisa ta humbin. Kur e humbin, qajnë me lot, me orar. Vjen ora 4 mas ditës, fillojnë të qamen deri në 12. Amo duhet ta humbin një herë, pastaj ose të rrezikoj ta kuptoj që i ikën fëmijët nga shtëpia, i iku dhe gruaja, atëherë pastaj i, i thret mendjes. Ka njerëz të tillë. E rëndësishme. Po mund të thotë jo, po s'ma ba zemra me u nda, po kam frikë se kalamajt si do të... A, duro, qepe gojën e mos e pyet hoxhën, ul kokën, edhe që e ka shumë i mirë ky. Pra, unë nuk e kuptoj frika se do të na shajë njerëzit, po ça do të thonë njerëzit për ne, po si do të rriten fëmijët me prindërt, or zotni, ti shif, gjëja e parë që duhet të shofësh është jeta jote. Zoti i madh që e lejoi divorcin, e ka menu, Allahu e ka e ka parashikuar gjendjen e fëmijëve si do të rriten. E di Zoti atë punë. Pse duhet shkatërrojë një femër jetën e vet me me të tilla me të tilla situata? Pse duhet shkatërrojë jetën e vet? Po di divorc, shkon në shtëpi tate atje, Ai po u kthjellu dhe u bo njeri, elhamdulillah bashkoheni prap. Lejohet bashkimi mas divorcit në islam. Ai po ngeli ashtu pastaj i denaturalizuar, po ngeli çnjerëzor, më mirë le të rri atje ke shtëpia vet, ke kacollja vet, ke hoteli vet, ke burgu vet. Ndoshta ka nevojë për burg, t'i vin trutë në vend.